Përshëndetje. Darka e sotme është mish qingji me patate në furrë. Marinojmë mishin e qingjit me kripë. E vendosim në një tavë të cilën më përpara kemi lyer me pak vaj dhe do t'i shtojmë patatet për ta shoqëruar. Dhe i kemi gati për në furrë. E vendosim në 200 gradë Celsius për rreth 40 minuta duke kontrolluar vazhdimisht si mishin ashtu edhe patatet. Ju bëftë mirë!